fshatin u qisht. I vendosur rëzëmalit të Moravës, u kalon dega e lumit Devoll. Me tradita dhe histori të veçantë, me banorë punëtorë e mikpritësa. I rrethuar me kopshte, me pemë frutore, si mollë, darda, qershi, kumbulla e të tjera, që së bashku me pyllëzimin e Moravës, formojnë një kurorë harmonike të bukur natyrore. Rruga kryesore si bulevard ngjitet deri në kishën e Setrivaçit. Në qendër të fshatit ndodhet shkolla fillore, kurse lart në kodrën e talurëve është shkolla e mesme. Këto shkolla kanë qenë djepi i dijes dhe kulturës, ku kanë mësuar vite me radhë rinia e fshatit nga brezi në brez. Rreth e rrotull fshatit është rruga në formë unaze, e ndërtuar në vitin 1925. Kjo ishte ndërtuar për të kaluar karrocat dhe kafshët, duke i dhënë fshatit pastërti, bukuri, harmoni dhe klimë të shëndetshme. Sot, për fat të keq, në disa pjesët të saj nuk funksionon. Në qëndër të fshatit është kisha e Shënkollit, një monument i rallë arkitektonik e muzeal, ndërtuar në vitin 1920 nga mjeshtrat Progarë. Fshati ka patur dhe xhaminë, po deri tani nuk është ndërtuar. Së shpeti dhe në qishtin tonë do të qëndrojnë si në legjendë dy tempuj të Zotit, dy vepra të bukura për të lutur e falur, për të vazhduar traditën miqësore të dy besimeve fetare. O qishtarët në vite, për një jetë më të mirë ekonomike, kanë marrë rrugën e emigrimit, por dhe për të shkolluar, si në Amerikë, Australi, Kanada, Meksikë, Argentinë, Turqi, Greqi, e të tjera. Midis figurave të ndritura është dhe mësuesi i palodhur, i nderuar dhe i respektuar nga të gjithë, Petro Ilia Tërpini. Petro Tërpini, ose si e thëritën gjithë jetën fshatarët, Zoti Petro, lindi në Qisht më 9 qershor 1895. Mbaroi shkollën e mesme në Selanik me rezultate të shkëlqyera. Emigroi në Shtetet e Bashkuara deri në 1920, ku mbaron shkollën e muzikës për flaut dhe mëson dhe instrumentat kitarën e mandolinë. U bë pjestari bandës Vatra, gjatë viteve japin koncerte me këngët patriotike për fshatarët që banonin aty. Kjo ngjallte dhe më shumë krenarinë dhe atë dhe dashurinë. Shtetet e Bashkuara me 32 anëtarë
të bandës kombëtare Vatra, si dhe me 200 vullnetarë patriotë shqiptarë, të emigruar aty në vite për të marrë pjesë në luftën e Vlorës kundër Italisë fashiste. Me Petron ishin dhe 3 luftëtarë nga Alqishti, si Rushan Rushitaj, Qani Pleshti e Zener Rushiti. Gjatë luftës, banda kompozoi dhe ekzekutoi këngën Vlora Vlora, drejtuar nga Zoti Thomanase. Bas çlirimit të Vlorës, kthehet në fshatin e vendlindjes në Alqishtin e dashur dhe martohet me vajzën e bukur Eleni Kalço. Së bashku me mësues të tjerë, hapin shkollën e parë shqipe në 1921, ku deri atyre ishte shkolla greke. Si mësues i parë, Zoti Petro gjithmonë fliste me dashuri për gjuhën shqipe. Ai shpesh thoshte: "Këtë gjuhë që të ma gjeps, fole, se s'të vetët es." Vite me radhe si mësues artist, përgatit grupin e korit, grupin e mandolinatës, valtar, soliste, dhe me këto grupe jep të shfaqje fshat, në fshatrat e devollit, si në Poloskë, Progër, Vërlen, Zicisht, Baban, Bilisht, Pogradec e Korçë. Çdo fshatar ishë nxënës e sot pas kaq vitesh, kur merë në dorë instrumentin, kitarën apo mandolinën, në tingujt melodiozët të telave, dëgjon me ëmbëlsi zërin e mësuesit Petro. Në festivale, ku në çdo fund viti shkollor, apo festivale, grupi Alqishtit merrte çmim të parë. Petro Tërpini kujtohet nga të gjithë si një familjar i mirë. Ato së bashku rritën dhe edukuan dy djemtë dhe dy vajzat e tyre, të cilat gjithjetën do t'i kujtojnë me mall e dashuri. Fëmija e parë ishte Norma, e cila u martua me Thoma Fezollin dhe patën 3 fëmijë, Gjorgjin, Ketin, Irmën. Mija e dytë është Koço, i cili u martua me Kostandina Naumin dhe ka në dy fëmijë, Petritin dhe Zanën. Të dashur bashkëshatar, ndodhemi në shtëpinë e Petrolis, unë, Dimitraqi, Baska dhe Sotir Gjat. Për kujtimin tonë dhe për kujtimin tuaj, do të lozëm disa pjesë muzikore që ti keni edhe pas vdekjes tonë. Thank you.
tretë është Violeta, martuar me Alqi Naumin dhe ka në dy djemë, Piro dhe Fredi. Pecani dhe ka në dy djemë, Vaskën dhe Klevisën. Fëmijët u edukuan me frymë, patriotizmi dhe kudo që punojnë, nderojnë prindët e tyre. Thank you.
lindët e Zotit Petro ishin Iliopulli dhe nënë Katerina. Ato ishin një familje model në fshat. Ato rritën dhe edukuan 6 fëmijë. I shkolluan 6 atëreut dhe mbas mbarimit të studimeve punuan në Shqipëri si në Korçë e Bilisht. Por më vonë, për kushtet e vështira të atyre viteve, u emigruan në Amerikë dhe Greqi. Rritët të veçantë kishte nënë Katerina, një grua e zgjuar dhe ekur, që me durim, sakrifica e këmëngurje, i studioj i fëmijët në shkollat e larta. Mjafton të përmendim Krist Elis, ose Taqo Ilia, si pas ndjemrit të gjushi, i cili drejtoj kishën shqiptare në Boston, pas fanori, të gjitha predikimet i bënte në gjuhën shqipe. Djali tjetër, Lambi Ilia, punoi vite me radhës si mjek në Korçë e Bilisht dhe u emërua me zotësinë e tij dritor i spitalit të Selanikut. Dimitraqi, Sotiri dhe motra Andronici. Petro e bëri shkollën e fshatit Orçisht model në gjithë devojë. A i së bashku me mësuesit Kristaj Qvaja, Thimi Rafi, Krisanthi Temo, Miti Temo, Kostandina Poplo, Kleopatra Naumi, Gjorgji Simota dhe vite më vonë brezi më i ri arsimtarve punuan me përkushtim për mësimin e gjuhës shqipe. Vite me radhë punoi pa u lodhur për ngritjen e grupeve artistike dhe përgatitjen e fëmijëve dhe të rriturve për të mësuar instrumentat muzikorë si kitarë e mandolinë.
Zoti Petro, ashtu si në Amerikë dhe në fshatin e lindjes Hoqisht, griti grupin e orkestrës ku bënin pjesë Dimitraci, Gjorgji, Vaska, këngëtarja Athinulla, Papa Ilia, e të tjerë që jep të jetë e gjallëri fshati. Grupi i mandolinatës të shkollës për vite me radhe jep të tonin e jetës kulturore në fshatë. Në festivalet folklorike që zhvilloheshin Bilisht apo Korçë, është nderuar me çmime të para. Numuri i diplomave e falënderimeve për mësuesin artist ishin të shumta. Shtypi i kohës e ka vlerësuar punën e palodhur të mësuesit veteran. Gazetari Sofoklia Fezolli shkruante: erdhi nga Amerika bashkë me të famshmen Vatra, një djalosh i ri, i bukur, me flautë në dorë, erdhi me shpirt patrioti që po ta doje atë dheu ta rëmbeje pushkën kundër fashizmit, me flautë e pushkë për Shqipërinë. A je dinte se flauti, muzika, i duhet ushtarit, sepse flauti, muzika, i duhet pushkës. Marshet e bandës në për qytete bënin thirje për liri e zgjim kombëtar. 1981, gazeta përpara e Korçës shkruan: flautisti i Moravës. Kur erdhen në Shqipëri si vullnetarë për luftën e Vlorës, zbritën në Durrës. Populli i Durrësit e përjetoi shpirtërisht pritjen madhështore të 3 prillit 1920. Banda, duke zbritur nga vapori dhe në përrrugët e qytetit, ekzekutoi këngët patriotike. Me to u bashkua si një kori madhështor i gjithë popullit që kishte mbushur rrugët. Ishin momente tepër emocionale, kur populli shprehu zjarrin e dëshirave të tij, të bonte fashizmin dhe të mbronte trojet e atdheu. Ishin ata dimë të rinë që në këto ditë të vështira, kur këtu zjente rrumuja e kaosi, lanë reatinë rinore dhe erdhen vullnetarisht për të ngritur peshë çdo zemër shqiptare të vërtetën. Mbas luftës, gjithë populli i Vlorës marshoi triumfalisht në përrrugët e qytetit së bashku me bandën në krye. Çaste të paharruara në historinë e popullit tonë, trim luftëtar e liridashës. Kur në Gjinokastër një ushtar italian grisi një flamur shqiptar, pjestar të bandës u bëni inisiator të mitingut protest në përrrugët e qytetit, duke detyruar italianët të ulnin flamurin e tyre publikisht, dhe në tingujt e bandës u ngrit në mes të sheshit flamuri i ndritur i atdheu. Këta ishin dilmëria shqiptare, që luftuan me këngë pushkë armiqtë e huaj. Një nga këta ishte Petro Ilia Tërpini. Në 1920, populli i Korçës e priti bandën duke i quajtur Dragoj të Shqipërisë. Kur ishin vendosur në dy anët e rrugës, këndonin, brorisnin dhe dëgjoheshin fjalë mallëngjyse ku nuk munguan dhe lotë patriotizmi. Në vitin 2005, gazeta shkruante: çfarë dinte ai si artist, nuk rinte pa ja mësuar nxënësave të tij. Ai ishte kompozitor popullor, muzikolog, sportist, mbledhës i palodhur i folklorit gojor, e muzikor, bile kompozonte dhe këngë të bukur. I pëlqente muzika klasike. Këtë tregon dhe fakti që dy vajzave i vuri emrat Norma nga Bellini dhe Violeta nga Verdi, kurse djemve Koço dhe Ilia i vuri emrat e trashëgiminisë familjare. Në ditarin personal, mësuesi Petro ka shkruar kujtimet ndjetën rinore si student, punën në Amerikë, mali për adhe i shprehur në melodit e bandës, luftën e Vlorës, pritjen e popullit kudo në Shqipëri dhe vazhdon. Kur shkova në fshatin tim të lindjes, 1920, pas luftës, në shkollë mësimi jepeshe në gjunë greke. Mu drof trupin në shqiksi. Atëhere, mora flautën dhe më gjita në kodrat e fshatit
dhe me gjithë shpirt jam morë Atenës, për më më dhe, më dukë si kur fitova. Kështu me luftë e sakrifica, me guximin e vendosmëri, ne, mësuesit e parë, së bashku me dëshirën e madhe të fshatarve, qelën më 1 tetor 1921 në fshatin tonë të dashur, shkollën e parë Shqipe. Pas shumë vite pune e përkushtimi, si patriot e mësues Zotit Petro, i ka hi e urdhri i flamurit që mba në Gjoks, dekoruar nga presidiumi i Kuvendit Popullor më 1958. Presidenti Republikës Zoti Sali Berisha e dekoroi me urdhrin për veprimtari patriotike. Thank you.
Shoqata Adetare Kulturore dhe Voli, me rastin e 110 vjetorit të lindjes, organizoi një veprimtari jubilare duke e vlerësuar krenaria e Shoqatës dhe Voli. Në këtë veprimtari morën pjesë bashkëfshatarë me banim Tiranë, personalitete, familja dhe mësonjës e fshatarë që erdhen nga fshati. Simboli energjisë, simboli një prindi model, pishtari arsimi dhe kulturës, jo vetëm në fshatin e lindjes, o qishtin e dashur, por dhe në Bilisht, Korçë, ku do që punoi, Bile dhe në gjithë Shqipërinë, ku punojnë e jetojnë ishtë nxënësit e ti, kujtojnë. Kur filluam shkollën, mësues Petro na mëson të abetaren shkronjat shqipe. Na jep të gjithë nxënësave nga një kokër mollë dhe na thoshte, ju jini fruti atje. Kalën në përfshatin Oqisht nuk mund të harohen dhe nga niprat e mbesat. Nipi i tij, Zhani, që ka mbaruar shkollën e artit, shkon shpesh në fshat dhe nuk le pa fiksuar çdo kënd ku ka jetuar e punuar gjyshi i dashur Petro. Me respekt nga brezat që do të vinë. Fshatarët e Oqishtit kanë është të tregojnë, ndofta e me pak mburje, për patriotizmin e rashtësin e fshatit tyre, për ish mësuesin e tyre Zotin Petro dhe bashkë fshatarëve të tjerë patriotët. E duke icur në rrugët me kaldëran të fshatit, apo para shtëpis të Zotit Petro, ndalojnë apat dhe me nostalgji kujtojnë vitet e shkuara. Dhe do të dëgjojnë si në vegim zërin e ëmbër e melodios të mësuesit, të babait, të gjyshit të dashur, të paharuarit, Zotit Petro. Sot
do të derte, do të gëzimi e mallëngjimi më shumë më se kushdo tjetër, sepse ai ishte një njeri emocional, një mësues me shpirt artisti, që gjithmonë më thoshte, jeta është art dhe në art ndjet jeta. Në përmjet këtyre sekuencave të filmit, po kujtoj me jetën e veprimtarinë e mësuesit veterane patriot, Zotit Petro Ilia Tërpini. Falenderoj më familisht në mënyrë të veçantë, qytetin e Korçës, qarkun e Korçës dhe kryetarin Ilia Milo, prefekturën dhe prefekten Elfrida Zefi, që dhanë mundësinë për të shpallur babanë tonë, krenaria e qytetit të Korçës.